Nesër përkujtohet komandant Drini e Kremregja për cilin nesër mbushën plot 15 vite nga vrasja e këtij komandanti. Ai ka zotruar mbi 10 gjuhë të huaja në mesin e tyre anglishtën, gjermanishtën, frëngjishtën, italishtën dhe ndryshe është quajtur enciklopedi sa i përket kësaj lëmije. Në majtë të 98-ës bien kontakt me njësitin e ushtrisë qelimtare të Kosovës të Kabashit për të mobilizuar sipror dhe ushtarak me përvojë të lartë. Në qershor të 98-ës emërohet komandanti i shtabit të Vrinit. Ndërkaq në shtator të 98-ës shkon në Shqipëri ku merr pjesë aktive në riorganizimin dhe stërvitjen e UÇK-s. Me 14 dhjetor 98 kthehet në Kosovë dhe me vendim të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qelimtare të Kosovës emërohet komandant i zonës operative të Pashtrikut, që atë botë ishte zona më e madhe në Kosovë. Pas këtij pastaj emërohet drejtori i shkollës ushtarake dhe i doktrinës të UÇK-s deri në çmobilizim. E Kemrexha, komandant Drini ishte njëri ndër themeluesit të Asocionit të Veteranëve të Luftës dhe është aktivizuar nuk është aktivizuar në TMK, dhe atë botë ishte aktivizuar me pushtim në drejtorinë e ambientit në qeverinë e përkohshme ku dalloi për inovacione të shumta të kohës. Mirpo, pikërisht me 8 maj të vitit 2000, mu para derës së tij, derisa bëj gati të shkonte në punë, ai vritet nga një dorë gjakatare. Nesër në orën 10, në organizimin e komunës së Prizrenit dhe familjes Rexha bën homazhin e varrezat të dëshmorëve në Andovic, ku poshon trupi komandant Drinit, përderisa në orën 11:30 në shtëpinë e kulturës Xhamali Berisha organizohet akademi përkujtimore ku do të shfaqet edhe filmi kushtuar komandant Drinit. Përderisa familja e përkujtojnë me pietet Drinin si një komandant prind e birë tepër të përkushtuar për liri e për familje.